Sot do t'ju flasim për malin e Dajtit, fati e deshi që ta filmonim në zemër të Vjeshtës si rrallë kush më parë. Është një perl në kolanën e bukurive natyrore të Shqipërisë që i rrisi stoli qytetit më të madh të vendit, Tiranës. Së bashku, mali dhe qyteti kanë krijuar një marrëdhënie identitare sa që padroje mund të thuhet që kryeqyteti nuk mund të kuptohet pa pamjen e Dajtit, ndërsa hijeshia e këtij të fundit pa prekjen e përditshme nga banorët kryeqytetas. Mund të flasim pak, profesor, në lidhje me historinë e krijimit të malit të Dajtit ose të vargmalit të Dajtit? Gjithë ky vargmal është pjesë ne kemi diskutuar në të evolucionin gjeologjik të Shqipërisë. Ky është gjithë brezi i fundit i maleve të reja që u ngritën këtu këne, forcat e ndryshme ngritëse, tektonika që veproi këtu, krijoi gjithë të brezin malor që fillon që me Alpet e Shqipërisë e vazhdon pastaj me disa kurrize malore, kemi zonën malet afër Lezhës, pastaj kemi të vargmalin e Skënderbeut, malin krujt Dajta dhe vazhdon pastaj edhe më poshtë derisa zhytet në gropën e Elbasanit e del përsëri me malin e Polisit edhe Shpatin që ne kemi folur. Gjitha këto përbëjnë një brez të ri të maleve të ngritur në të njëjtën kohë, është i krijuar në të njëjtën kohë. Në të njëjtën kohë këto janë kenozoi, themi ne si periudhë gjeologjike. Sa miliona vjet më parë? Këtu ne jemi rreth 10 milion vjet më parë dhe pastaj pas kësaj filloi ai formimi i ulcirës perëndimore që kemi përmendur në Plio Kuaternar. Kuaternari është faza e fundit që jemi dhe tani e kenozoit dhe në këtë periudhë fillimisht dolën këto male mbi ujë dhe pastaj gjithë materiali që gryhej këtu nga forcat e jashme, nga shiu, nga transportohej dhe mbushte fushën e Tiranës që kemi sot dhe gjithë ulësirën perëndimore. Pra këto janë malet e fundit që u dolën mbi ujë sepse ka filluar siç kemi thënë nga lindja drejt perëndimit, majën më të vjetër kemi majën e korabit, pastaj fillon e zbret deri në këtë sistem, në këtë brez malor që ne jemi këtu. Un kam një pyetje në lidhje me gjetjet në atë që quhet Taraca e malit të Dajtit, gjetjet e këtyre fosileve të moluskeve. Si shpjegohet kjo? Kjo është diçka shumë e veçantë dhe e bën Dajtin një dëshmitar mjaft mirë të këtij evolucioni gjeologjik që po flasim. Pikërisht këtu në 1000 metra, 1050 metra tamam lartësi, ne hasim të Taracën e Dajtit, sheshohet malit, si më thon, krijon një taracë tjetër dhe kjo është tashmë e vërtetuar që është një taracë detare. Do thotë, themi rreth 10-11 milion vjet më parë, Dajti ka qenë deri në këtë nivel. Dhe ngritja e territorit pastaj bënte që territori ngrihej, deti tërhiqej, dhe la gjurmët e veta, i la deti me këtë taracë që krijoi dhe pikërisht gjetjet e këtyre fosileve të ndryshme të detit, formave abrazive që hymnë të relievit, guvave tjera që krijoi deti gjatë asaj periudhe, dëshmojnë pikërisht për këtë fakt që këtu kemi pasur detin, dhe i pranishëm. Kjo dihet, por Dajti na vërteton mjaft mirë një gjë të tillë. Një fakt interesant tjetër që më tërheq vëmendjen është se është ana lindore ajo që ka më shumë burime
Jo se ana perëndimore nuk ka, si shpjegohet kjo? Kjo ka të bëjë me rënien e shtresave të shkëmbive. Kur mali krijohet, kur kjo ngritje njëkohësisht ndodhin dhe shtyrje, tërheqje, rudhosje të strukturave të ndryshme dhe varet nga pozicioni që bin shtresat. Dhe në këtë rast ne kemi pjarësia e shtresave gjeologjike shkëmbive shkon drejt lindjes, pra nga perëndimi dhe lindje. Dhe prandaj ujë shiu që bi, sepse ky është gëlqëror dhe akumulon ujë, e ka drejtimin e rënjes, e rrjedhjes së tij nën tokë, e ka drejt lindjes, e prandaj ne burimet e fuqishme, qoftë ato të selitës, qoftë shëmërisë, dalin nga ana tjetër e malit, pra nga pjesa lindore e tij. E kundërta na ndodh në gjirokastër, syri i kaltër del në perëndim, sepse atje shtresat janë drejt perëndimit, edhe gjithë ujë devijon ose pjesa më e madhe ujë devijon drejt perëndimit dhe ne syrin e kaltër e kemi pothuaj gjithmonë me ujë. Ndërsa virua, që është në anën tjetër, në anën lindore të malit gjerë, aty na thad virua, sepse nuk ka rind ato shtresa nga pozicionit tyret, grumulloj na i shumë ujt a kemë për gjithë kohën. Vetëm kur bie shi, mjafton uj që grumullohet për të dy krahat, themi të lumit. Profesor, nuk mund të rrim dot pa folur edhe për bimësinë e malit të Dajtit, apo jo? Padyshim, bimësia është elementi shumë i rëndësishëm natyror. Në çdo park kombëtar, aq më tepër në këtë parkun e Dajtit që jemi ne sot, dhe veçorinë e bimësisë këtu, larminë e madhe bimore, e jep pikërisht ky pozicioni i malit, që mali ngrihet në një herë thik mbi fushën e Tiranës, edhe ekspozimi ky shpati perëndimor për kontrejt detit Adriatik bën që këtu ne të kemi një larmi të madhe të bimësisë dhe kjo ndryshon shumë shpejt nga rruga poshtë deri në ngjitje në malin e Dajtit. Kemi në pak kilometra ne hasim këto kombinime të llojeve të ndryshme të bimësisë, fillohet me atë katin më të poshtëm që janë të shkurrët, Mareja është një bim tipike, në dru tipik në këtë zonë, pra ajo që quhet shkurrët mesdhetare, Shkoza gjithashtu pjesë e kësaj, dhe shumë shpejt kalojmë në katin e Dushkut, deri tek kati i Ahut dhe Halorët, Tisha etj. Gjitha këto kombinohen mjaft mirë dhe krijojnë një oazë shumë të bukur bimor në gjithë të zonën e malit të Dajtit. Derisa në lartësitë fare pastaj ku nuk ka më tokë për të rritur bimësia, tëre kemi të zhveshur, jo se kemi kaluar në kullotat alpine, në lartësitë e saj, po sepse shkëmbi del fuqishëm mbi tokë dhe nuk krijon mundësinë e bimësisë. I kemi shumë bukur të katizuar, themi, bimësinë në këtë. I veçantë besoj edhe për të rishikuesit që na ndjekin tani me këto pamje të dronit, është brezi i Ahut, pasi e pasqyron më së miri stinën e vjeshtës apo jo. Ahu është mbreti, themi, i gjithë bimësisë në këtë zonë, por vetë nga përmasat që ka, për bukurinë që krijon, dhe atë që tha dhe ju, jemi në stinën e vjeshtës ku merr një pamje shumë të veçantë, me ngjyra e kaftë, e kuqe e Ahut në këtë zonë, krijon një atmosferë shumë të këndshme, dhe ne këtë kemi mundësinë sot ta shijojmë. Diellin e kemi alat. Diellin, koha e bukur është, gjithashtu dielli është e plotësuar çdo gjë. Profesor, Dajti është shpallur park kombëtar. Arsyeja kryesore e shpalljes park cila është? Ne kemi në Shqipëri 15 parqe të tilla kombëtare dhe kriteri kryesor për ta shpallur park kombëtar është biodiversiteti, është natyra me gjithë larminë e saj që ofron një zonë caktuar, rujtja e saj në gjendje të paprekur,
dhe këto ekosistemet, biotopet e veçanta që kanë parqe të caktuar, këto janë ato kushtet apo kriteret për ta shpallur park kombëtar. Dhe njëri ndër këto 15 parqet kombëtare që kemi është pikërisht parku i Dajtit. Është një park i përmasave relativisht mëdha, arrin rreth 3300 hektar si park. Në vitin 96 i ushtun një 100 km katror, mbi 100 km katror, u përfshin dhe disa zona periferike që janë pjesë të parkut, dhe veçanta këti parku është që duke qenë si shtam shumë afër Tiranës, tu e kemi një park shumë larmishëm, sepse nuk është aq i veçuar nga jeta humane, nga jeta urbane, dhe në mbrenda parku dalojmë disa zona. Në zona e parë është zona qendrore ose zona kryesore, të themi, është kjo ku ndodhemi ne tani, zona më e mbrojtur, zona më pak e prekur. Pra këtu nuk lejohet të ndërtohet. Nuk lejohet, është zonë më e mbrojtur natyrore, nuk lejohet të priten pyje të ndërhyjet etj., pra ka statusin strikt. Pas së saj vjen ajo që quhet zona çlodhëse, zona çlodhëse rekreative, ku lejohen në një mas të caktuar, siç kemi këtu në vazhdim disa lokale apo mundësi tjera të lojrave, dikur dhe për skim, po është përdorur Dajti etj., kështu që është ajo pjesë brenda parkut që mund ta përdori njeriu, mund ta vendosim në përdorim, kuptohet duke respektuar rregullat të caktuar. Pastaj zona e përdorimit tradicional quhet njëra, që nuk zë pak, zë gati 58% rreth kësaj këtyre dy pjesëve të para, këtu vazhdojnë aktivitetet si tradicionalisht, ja, janë këto zonat ku pjesë rurale, ku edhe fshatrat, kultivohet fshatrat, ku kultivohet diçka, mbahet baktia, kultivojnë kulturat ndryshme, por gjithmonë duke respektuar ca rregulla që janë në përshtatje me parkun. Pra, nuk mund mbjellësh atje çdo lloj druri, nuk mund të hapësh sipërfaqe të pakontrolluara në tokar etj. Dhe zona e tjetër e fundit quhet zona e përdorimit të qëndrueshëm. Përdorimi i qëndrueshëm do të thotë ti mund të miratosh projekte të caktuara zhvillimore, sidomos tani që flitet shumë për turizmin në këtë zonë, por kjo duhet të ketë qëndrueshmëri, pra një investim që nuk cënon në asnjë rast këtë statusin si zonë natyrore e mbrojtur. Dhe këtu vim ka tema jonë e turizmit, turizmi në zonat e mbrojtura. Turizmi në zonat e mbrojtura është një temë shumë e rëndësishme dhe shumë delikate. Unë gjithmonë kur pyetem a lejohen zonat e mbrojtura natyrore të përdoren nga pikpamja turistike, përgjigja ime është jo. Po, deri në atë shkallë, deri në atë nivel, sa ne nuk ja cënojmë statusin si zonë e mbrojtur. Pra, përdorimi i tyre turistik është dhe duhet jetë i mundur, por me një por të madhe, që ky përdorim duhet jetë shumë i organizuar, shumë i kontrolluar në flukse turistike që futen në këto zona, në shpërndarjen e tyre, në kujdesin rregullat strikte që duhet të respektojnë dhe turistët në përdorimin e tyre turistik, dhe në infrastrukturën që instalohet ose që investohet në këto zonë. Gjitha këtu duhet përshtaten ti statusi si zonë e mbrojtur. Prandaj ne që kur hym këtu paguim një taks për shembull. Ajo taks është i tregues që po hyn në një zonë të mbrojtur. Do të thotë ti duhet bëhesh i përgjegjshëm për ku po hyn dhe këto taksa, këto të ardhura duhet i shkojnë parkut për mirëmbajtjen e tij sa më mirë. Kështu që thash edhe një herë që mund ta përdorim, por jo si çdo zonë tjetër. Jo, turizmi masiv nuk mund të bashkëjetojë me këtë turizmin në natyrë. Tu flasim ne për ekoturizëm, pra për atë formë turizmi që është shumë miqësor me natyrën. Turistët ja dinë vlerën natyrës etj. Ne në Shqipëri këtë e kemi një temë shumë të rëndësishme, po dhe shumë delikate, sepse duhet ta kuptoj turisti vetë herë që me ka të bëjë. Profesor, në vitin 2005 është përuruar një teleferik që lidh pjesën më lindore të Tiranës me kuotën 1050 metra të Dajtit. Ju folët për turizmin e qëndrueshëm. A është teleferiku një infrastrukturë e tillë, domethënë që jep një ndihmës në këtë lloj turizmi të qëndrueshëm? Parku tek teleferiku, historia e hyrjes e përdorimit të parku është relativisht e gjatë, që në kohën e mbretit Zog, e më tërë ndërtun këtë rrugë për ta shijuar Dajtin dhe pse jo në këtë pozicion që ka afër Tiranës. Në kohën e komunizmit u ngritën disa objekte të pushimit, kampe që quheshin për punëtorë, për pioner, por çdo gjë ishte në minimumin e saj.
Pastaj pas 90-s që u kriju mundësia hapjes e tjera, fillun dhe këtu, pati atë interesin ndërtu në disa lokale e tjera, deri ke kjo ndërhyrje fundit që përmendet ju teleferiku në 2005, një investim shqiptar po me ndërtim në një firmë austriake, më thënë një ndërtim modern duhet të themi. Mm-hmm. Kjo ka të mirën e vetë që i sjellë shumë shpejt turistat lartë dhe shmang këtë trafiku në këtë rrugën 26 km që lidhë Tiranën me Dajtin, po nga ana tjetër dhe këtu ka atë rrezikun e flukseve më të shumta se që mund vinin në një rrugë normale. Një nga mekanizmat për ta mbajtur në kontroll atë fluks, kajtë madh është çmimi. Dhe çmimi ka ardhur madje duke u rritur aty, unë mbaj mend në fillim filloi me 500 lekë ose 5000 lekë vjetra, si themi ne tani është bërë 7000 lekë me çdo individ e tjera. Pra është një formë që e një familje me 4-5 vet mund ta bëjë një herë për kuriozitet, por nuk mund të jetë çdo ditë ose shpesh. E kjo është një formë edhe bëhet kudo që të mënjanohet ai fluksi i madh i ardhjeve në një zonë të tillë. Pra nuk mund të jemi kundër teleferikut, se kudo në botë ne kemi këtë në zonat malore, por me këto ndërhyrje, me këto rregulla, dhe unë them nuk i ka ardhur dëm nga teleferiku deri tani të paktën Dajtit, ëh. Mendoni për rrezikun nga zjarret. Edhe mali i Dajtit, parku i Dajtit ku ndodhemi sot e ka një rrezik të tillë, edhe ka ndodhur rrallë, domethënë ka ndodhur shpesh që të preket nga zjarret. Zona e Priskës apo dhe vet brenda parkut të Dajtit ka pas raste të rënës së zjarreve. Ne kemi verën, sidomos gushti është kulmi i nxehtësisë. Një gabim i vogël mund të çojë në ndodhje në zjarrit, pra një përkujdesi e vogël, një qoftë edhe një bish cigare e hedhur aty. Por ka dhe raste që vihet dhe qëllimisht nga barit, përfituar kullota më të mira mas djegjes që i bëjnë pyllit, edhe të dyja këto janë faktorët që e krijojnë një gjë të tillë. Dhe siç ndodh në masive të tilla pyjore, mund të nisë diçka shumë e vogël dhe pastaj është dalë jashtë kontrollit. Dhe në një vend ku dhe sistemi i mbrojtjes zjarrit, infrastruktura nevojshme për të vepruar shpejt nuk ekziston, atëherë marrin për masat mëdhaja dhe djegin sipërfaqe të tëra që duhen vite e vite ti rikrijosh ose të vetë natyra ti rigjeneroj humbje të tilla, sipërfaqe të tilla pyjesh. Duke qenë se ne bëjmë promovimin e vendeve me karakter turistik, por edhe me bukuri natyrore, e kemi për detyrë që t'i kujtojmë teleshikuesit, qofshin ata që vinë nga Kanadaja, po edhe ata që na ndjekin në Shqipëri, që duhet jenë të kujdesshëm. Patjetër, çdo njeriu, qoftë atyre që vinë në turist huaj, po sidomos edhe vendalive tanë, themi që nga fëmijët e vegjël edhe në të gjithë moshat, duhet një kujdes shumë i veçantë në përpyjet, sidomos siç thash në stinën e nxehtë vitit, kur del jashtë kontrollit çdo gjë. Profesor, keni numëruar në njëherë se sa herë e keni bërë këtë rrugën e Dajtit në këmbë? Në këmbë ka rastisur para 90-s, ku edhe ishte shumë vështirë të kishe një autobus o një makinë e tjera, në për rastisë që kemi ardhur në darkë për qëndruar në Dajtë, se nuk kishim aq shumë mundësi atëherë, dhe jemi ngjitur në këmbë në rrugë, në shtekë, buroria që quhej që të ngjiste lart. Për shembull, na ka ndodhur një herë që na zuri bora gjatë natës, dhe në mjes nuk mund të shkoje edhe në rrugë të shkurtra se ishte rrezikshme, dhe na u desh të bëjmë 25-26 kilometra sa është rruga e asfaltit gjithë ditën. Por rini, ajo entuziazmi, ajo atmosfera mes rinisë, unë një herë isha dhe asistenti. Atëherë keni qenë më i ri se sa qeni.
pak. Në një ndryshim vogël, divat 32 vjetë, 20 vjetë, nuk është një gjë e ma. Po, po thoshit diçka se ju në prema, më falë. Pra, duke qenë bashkë me studentët edhe me moshë të re, dhe për atë kohë që atë kohë ishin dhe vetë studentët, atmosfera gjithë, nuk i tuteshin, themi, vështirësive, rrugve, atëhere, kjo kishte mbetën dhe në mendje këto aventurat të tila.